së gjyqtarit gjermeni. Ish-antari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë qellohet 4 herë me thikë. Policia e gjen në spital duke u mjekuar, mohon ta kenë sulmuar, u preva nga disa llamarina, teksa punoja në shtëpi. Prokuroria nis hetimet, dyshime për lidhje me konfliktin te farmacia 10 në Tiranë. Fondi Monetar Ndërkombëtar kritika qeverisë për kontratat e 55 koncesioneve. Fondi shpreh rezerva për transparencën, parashikimet në buxhet të pasakta. Qeveria, po, i paguam 36 milion lek gazetës The Economist për të promovuar Shqiprinë. Nga Monika Shëshori Stafa vjen artikulli Rama dhe marrëdhëniet e tij me median. Statuti i ri konfirmon Ramën si kryetar të Partisë Socialiste. Partia Demokratike harton programin për zgjedhje të parakoshme. Froku, duhet të gjykohem në Belgjik, ish deputeti letër në Strasburg. Zëvendës ministri akuzon Veliajn, je hipokrit. Belortaja përfaqësues i lëvizje socialiste për integrim. Reforma, dokumenti analitik, çështjet që u ignoruan nga ekspertët, krahasimi drafteve, çfarë shkruaj për politizimin e drejtësisë. Moti, Bor dhe Acar, i ftohti siberian mbërthen Korçën dhe Dibrën. Probleme të shumta në qarkullimin dhe energjinë elektrike. Revista Saras, rrëfimet më të bukura të dashurisë në të gjitha kohrat. Në brëndësi të gazetës Shqip, si gjithmonë është suplementi ndryshe. Studimi, kriza e moshës së mesme, thjesht një mit. Itali, jeta sekrete gjuetarve të mafjes siciliane. Dosje, sytë që panvdekjen e Mehmet Sheut, janë tituj të faqes së parë të gazetës Shqip. Gazeta Tema në faqen e parë tituit, raporti Fondit Monetar Ndërkombëtar. Shqipëria ngecë në 8 kritere, ja rekomandimet. Plagoset me thikë gjyqtari Artan Gjermeni, lajme të mira nga Greqia dhe Italia. Kamero Baze botojt editoriali me titull Ta lexosh shtypin britanik si politikan shqiptar. Nga Pëllum Kula vjen artikulli Ju kam dhjerë mu në reform. Nga Eduard Zaloshnja, sa gjergj do t'i përgjigjen thirjes së bojagjiot. Nga Mentor Kikia, nga t'ja nisim që të vëm pak regull në këtë drejqë vendi. Hervin Quli shkruan Berishës, gazetarët e tu më kërkojnë të punsoj aktorë. Palati me Shigjeta, historia një zone orientimi për Tiranën. Profesor Zuber, as nuk u mbrojt, as nuk u shpëtua, por u vra pa gjyq dhe u la pa var. Antena brenda familjes, proteste rubrikës antena ndaj grigjës, janë tituj të faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta 55 në faqen e parë tituj Edi Rama blen lëvdata shet kanabis. Brënda ditës imazhi i Shqipërisë u rënua nga një kryeministri i dështuar, që paguan 1 milion euro që ta lavdërojnë, pasi askush nuk i di një punë të mirë, dhe nga një raportim britanik se vendi është shndruar në një prodhues kanabisi që financon ISIS-in. Nga Sali Berisha botohet prononcimi Shqipëria kanabiste e qeverisë Rama Kokdhima, ndihmon ISIS me kanabisin e saj. Tritan Sheo, qeveria spekulime shëndetësim falas, qytetarët paguajnë dhe nuk marrin shërbim. Situata nga moti keq, dëbora dhe ngrica mbërthen vendin. Situata e rënduar në qarqet Shkodër, Peshkopi, Korçë. Qytetarët në rrezik prej motit. Qeveria fundjavë relaksi. Nga Mehmet Elezi në rubrikën e tij në gjuhën tonë të bukur shqip vjen artikulli Pension Dreqnie. Forum nga Fritz Radovani vjen artikulli Çfarë detyrash u ka ngarku partia dhe qeveria Hordhis anti-Skënderbeg këtë përvjetor. Nga Gani Mehmetej, xhamia më e madhe në Ballkan në vendin më të varfër të Evropës. Nga Ismet Azizi, në Sanxhak, përveç ndryshimit të mbiemrave, fillon dhe ai emërtimi të shkollave. Kultur mbi Romanovët, 1613-1918, e Simon Sebag Montefiores, autori i Jeruzalemi, Katerina e Madhe dhe i dy biografive të Stalinit, nuk bën histori miniaturiste, një kritikë e Antoni Bivar. Dosje 25 vjet nga mitingjet e para të Partisë Demokratike në Rrethe, shqetësimi i Partisë së Punës, Azem Hajdari po na shan Stalinin dhe Enverin. Në vitin 1991 akoma politika zyrtare e Tiranës kishte dobësi për diktatorin sovjetik Stalin, saqë nuk pranonte që emri i tij të përmendej në mitingjet e opozitës. Shkruan Kastriot Dervishi në një dosje që botohet e plot në brendësitë të gazetës 55. Gazeta Standard të faqen e parë titujt Oferta e opozitës. Partia Demokratike u paraprin zgjedhjeve të parakoshme, nxjerr programin.
Partia Demokratike ka zbardhur programin e saj ekonomik për ripërtritjen e ekonomisë së rënuar, takse shesh në 9%, zbritje të VSH-s në 15% dhe taksa të ulta për stimulim. Ngricat pushtojnë Europën, temperatura ekstreme edhe në Shqipëri, akset rrugore të bllokuara dhe me rrezik. Ministria e Financave dështojnë projektet e investimeve buxhetore, ja mos realizimet e rrugëve. Një opinion nga Max Hoffman mban titullin Viti i shansit të fundit. Reforma në drejtësi. Partia Demokratike dorëzon në kuvend propozimet, ku drafti i mbështetur nga Partia Socialiste shkel mbi Venecian. Shkrimi i gazetës The Economist. Partia Demokratike, Rama shpenzoi miliona euro për të vetë reklamuar. Partia Socialiste, vetëm 360 milion lek. Policia nisë hetimin, goditet me 4 thika gjyqtari Artan Gjermeni. I plagosuri, u çava me lamarina te garazhi im. Akuza për vrasje, ish deputeti Froku ankohet në Strasburg, duhet të gjykohem nga drejtësia belge. Vučić, mandat për reformat, vetëm një vit pas votimeve, Serbia futet në zgjedhje të parakoshme. Në brëndësi të gazetës Standard, sot është suplementi Mistere. A ekziston telepatia? Çfarë na pret këtë vit si pas Nostradamus? Janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Integrimi, Forumi Botëror i Bujqësisë, Ministri Panariti. Eksportet bujqësore shqiptare u rritën me 40% në 2015-ën. Takimi nivelit të lartë në Berlin. Ministri Bujqësisë kërkoi mbështetje në rritje për bujqësinë, nisur nga zhvillimi i dukshëm i sektorit gjatë vitit të kaluar. Takim të veçantë me homologun gjerman. Intervista, deputeti e Lëvizjes Socialiste për Integrim Silva Caka. Reforma në drejtësi. Propozimet e Lëvizjes Socialiste për Integrim për një funksionim më të mirë të sistemit. Inspektim punimeve në rrugën e Kombit pas gryerjeve të shkaktuara nga lumi i madh. Edmonda Gjinasto, moti i keq, kemi marrë masa për shmangje në aksidenteve. Përkujtohet 95 vjetori Kongresit të parë të bektashinjve. Nasip Naço, bektashizmi shqiptar, kontributi i jashtëzakonshëm për bashkëtesën fetare. Nesim Spahiu, jemi krenar për rolin që ka pasur kjo tregë gjatë gjithë historisë së vendit. Simpoziumi, fjala përshëndetëse kryetarit të bashkisë së Skraparit. Një koment nga Max Hoffman nga Deutsche Welle mban titullin Drithijet që po ndjekin Bashkimin Evropian. Nga Paul Krugman nga The New York Times, politikat ekonomike për të luftuar pabarazinë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Integrimi. Gazeta Nacional në faqen e parë ndër të tjera veçon titujt: 10 milion dollar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë së Madhe dhën popullit shqiptar. Si u dhan 75.000 sterlina ari nga misioni britanik forcave partizane dhe nacionaliste gjatë luftës së dytë botërore, është një dosje përgatitur nga Semir Maloku. Editoriali i sotëm është shkruar nga Muj Buçpapa, i titullohet Qendra Kombëtare Kulturës dhe Arteve Nacional. Nga Pjetër Mili, libri Urgjenca Gjyqësore i profesor doktor Gjovalin Shkurtaj. Fletë për Nacional, fitusi 10 rekordeve Guinness, Sajmir Strati, ju tregoj sekretin e suksesit tim ndërkombëtar dhe ma gjinë e fshet që më udheq, një intervistë dhe në Gjevair Leshit. Nga Sir Patrick Colquhoun, arkivat e Londres për shqiptare dhe gjuhën e tyre, Shqipja është gjuha që Aleksandri Madh ka folur me ushtarët e ti. Nga Ada Aharoni, Izrael, botojnë poezi me titullin Ura e Paqes. Nga Fatbard Rustemi, një replike detyruar me Kaplan Resulin. Poem nga Bardyl Maliqi, Shtëpia Milingonës. Kritik nga Majlinda Rama, shënime për librin e rritë Nashe Orgaqi, Dashuria në Nqerpik. Nga profesor doktor Avzi Mustafa, kontributi Gjergj Qiriazit në Kongresin e ABC-s në Manastir. Janë disa prej titujve në faqen e parë të gazetës Nacional. Gazeta Shëndet Plus në faqen e parë tituj Tiroidet, sëmundja e 40 vjeçarve. Endokrinologu Geront Husi flet lidhur me mënyrët e parandalimit dhe trajtimit të hipotiroidizimit. Profesor doktor Alketa Koroshi, mos mbajtja urinës të meshkujt, shkaqet dhe kurimi. Lumturi mërkuri, osteoporoza, teste dhe kurimi duhur. Violeta Dajqi, myku në lëkur, pse dimri e favorizon. Agrondomi, hemoragjia, sëmundjet që e shkaktojnë. Alfred Lullo, me stetoskopi dhe fushës së gjelbërt. Blerta Kika, emancipimi grave nuk është çështje burrash. Sami Galanxhi, mënyra për të qetësuar dhimbjet. Big Basta, nuk kam asnjë lloj frike. Romeo Zegali, transplantë në Shqipëri ende jo gati për një qendër.
janë titujt e faqes së parë të gazetës Shëndet Plus. Gazeta Panorama Sport në faqen e parë titujt Duro, Partizani konfuz, Starova të mos largohej. Ish trajneri skanon kampionatin, Kukësi dhe Tirana janë zhgënjimi i këtij edicioni. Të kuqt brenda objektivave nuk duhet ta lëviznin trajnerin. Të huajt nuk bëjnë diferencë, ekipit i nevojitet fantazist dhe jo sulmues. Borxhet e flamurtarit, kryebashkiaku akuzon ish presidentin Gjika. Ish trajneri Edmond Lutaj, në klub ka drejtues që duhet të ishin zhdukur. Nga Gëzim Sinemati botohet opinioni me titull një tifozri që lind nga sirtari dhe jo nga stadiumi. Speciale, shita shtëpin për Abramovicin, ja surpriza për kombëtaren. Tirana fiton miqësoren, provokohet Karabeci, Bardheblut mundin Korabin 4-2, një grup ultrasish nga smon kapitenin. Miqësoria, Dinamo Kievi jep leksion Skënderbeut. Mercato, Vllaznia tenton Krujën dhe Meton. Itali, shkëlqen Juventusi, Milani ndëshkon Fioren. Angli, Manchesteri thyen Liverpoolin vetëm me një gjuajtje. Spanjë, Reali Galaktik, Barça i përgjigjet me 6 gola. Gjermani, Leva trem Bayernin, më pëlqen Parisi, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport. Gazeta Shqiptare, rikthehemi sërish në faqen e parë të saj, ku veçojnë këto tituj. Kompensimi energjisë, rihapet aplikimi për pensionistët, intervista, drejtoresha në Institutin e Sigurimeve Shoqërore, ju takojnë 650 lekë në muaj, kreu i drejtorisë së përfitimeve Solida Dibra, ja kush kategori përfiton kompensim të energjisë elektrike, dokumentet që duhen dorëzuar pranë zyrave të sigurimeve shoqërore në Rrethe dhe Tiranë. Flet drejtoresha kujdesit parësor, Albana Adhami, ata që janë të pasiguruar përfitojnë vizita falas me mjekun e familjes. Shkrime me para të gazeta dhe ekonomist, Kryeministria, promovuan vendin. Grida Duma, Rama për shpenzon miliona. Mediat angleze, ISIS kontrolon parcelat me kanabis sativa në Shqipëri. Një dosje përgatitur nga Iv Kaloqi, sjell titujt Agim Popa diplomatëve shqiptarë, mos krijoni miqësi intime në Kili. Relacione sekrete për ambasadën tonë në Santiago në vitin 1973. As telegrami shokut Agjilleshi për festën kombëtare të Kilit nuk u publikua në asnjë prej gazetave në Kili. Emri i Shqipërisë është përmendur vetëm disa herë. Janë disa citime nga dosja që botohet ekskluzivisht për gazetën shqiptare nga Iv Kaloqi. Për herë të parë në këtë dosje publikohen të plot dy relacione sekrete të Komitetit Qendror. Trafiku i drogës, krimet e rënda kërkojnë 11 vite burg për Ervis Askollin. Plagoset gjyqtari i Gjermani. Gjermani, ngjarja krejtë aksidentale. Policia nis hetimet. Lista me mjekët që duhet të verifikojnë të dhënat e tyre. Mamica e Skënderbeut, nga xhirimet në vuajtjet e kampeve famkeqe të internimit. Falenderoj njerëzit e fshatit që më ushqenin. Nga Shaban Murati botohet opinioni ditës me titull Një përplasje diplomatike Serbi-Rusi. Nga Fadil Nasufi, 95 vjetori Kongresit të parë Bektashian të Prishtës, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion tonë këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju njoftojmë në numrin tonë të telefonit 0522 302-53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do ftoj regjin të transmetoj një blog informacionesh të tjera, dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio, ku nëpërmjet telefonit do të sjellim mendimet dhe realitetet qytetare.